Është tashmë tradit e bugur, shkëmbimi vizitave me rastin e kremtimeve fetare. Në kuadrë kësaj tradit e bugur dhe ne si komunitet musliman si miftini e Durrësit, ishim këtu sot dhe shprejmë urimet tona, vlazërore të sinqerta, për vlezërit ton të besimit ortodoks. Të njëjtin urim e kisha edhe për vlezërit tan të besimit katolikë.